Doktor, pesa më e madhe përfytyroj familjen time, marrin të tasin, e vëmë për para dhe e mbarojnë. Pra nëse ne e teprojmë me sasin që konsumojmë të qeshive, kemi në një dëmë, se ju thatë që në adopsojmë, por nëse ne konsumojmë më tepër? Po, kuptohet, marrim pak sasira sheqeri më lartë se sa norma ditore e njeriut, ndërsa nuk mund të themi që kjo përqindje e proteinës të qershia që është afërsisht 1.2 deri në 2% të bëtë ndo një element i rëndësishëm për vendosjen e masës diamore. Jo, për diamore. Rëndimin, po ta quajmë, ose për vendosjen e masës diamore në organizëm.